Për herë të parë në Shqipëri të gjitha ndërtimet që janë më të vjetra se 50 vite do të inspektohen për të parë nëse përbëjnë rrezik për qytetarët. Kreu Institutit të Ndërtimit Agron Hysen Liu dekleron se për çdo objekt do të vendoset pas vlerësimit të gjendjes, ndërkohë që do të jenë bashkisë që do të marrin vendimin përfundimtar nëse do të riparohen apo do të shëmben. Aktualisht nuk ka asnjë të dhënë për objektet që datojnë më të vjetra se 50 vite. Në këtë aspekt, to tre kategori objektesh mbasi të kontrollohen, do të vihet në dorë, si thua, enteve vendore dhe mbi bazën e ligjeve që ekzistojnë fuqi, ata kanë kompetencat e tyre për ta kryer. Se çfarë do të kryet me të, do të riparohen, a do të çmontohen, se me vendin që nuk themi prishet, po themi çmontohet. Fillimisht mendohet që inspektimet të nisin nga institucionet që kanë më shumë impakt, si në kopshte, çerdhe dhe ministri. Kontrollet e para që duhet kryet për këto objekte që kanë vlerësi të madhe, do të jenë objektet me impakt social kulturor, që siç janë kopshtet, çerdhet, ministrit, pjesa e zyrave të pushteteve vendore, por kjo nuk do të thotë që nuk do të kryen edhe objekte banimi që kanë problematike të tjera. Qeveria shqiptare ka marrë këto vendime pretendimin se jeta e njerëzve është primare dhe pas kontrolli do të merren masat për të eliminuar problematikën e këtyre objekteve.